Ishte parashikuar që të kishte një mbledhje të Këshillit të Mandateve lidhur me kërkesën e SPAK-ut për heqjen e imunitetit të Belinda Ballukut që t'i hapej rrugë më pas arrestimit të saj. Por dukej se Këshilli i Mandateve nuk po vendos që të marrë një vendim lidhur me këtë çështje, duke e shtyrë mbledhjen pa afat. Si e gjykoni këtë mos vendim të Këshillit të Mandateve dhe mbi të gjitha si e gjykoni një mos vendim të Gjykatës Kushtetuese lidhur me ngërçin e kompetencave mes kryeministrit dhe SPAK-ut? Shiko, duhet të kuptojmë diçka nga kjo telenovel, sepse tashmë çështja e Belinda Ballukut është futur në një kazus të filmave me telenovel. Dhe kjo jo pa qëllim. Kjo ka një qëllim për ta zbehur dhe për ta minimizuar këtë çështje. Që në fakt kjo është çështja më e madhe korruptive që ka ndodhur këtij vendi që në të gjithë ekzistencën e tij. Në të gjithë ekzistencën e tij nuk ka patur afera më të mëdha korruptive të shpërdorimit të parave publike, të buxhetit dhe të buxhetit të shtetit, të cilët mbushet me taksat e shqiptarëve të varfër, mbushet me taksat atij fermerit, atij blektorit, atij marangozit, atij pucarit, atij derisa vim tek ne avokatët. Problemi qëndron që ne do kishim një gjykatë kushtetuese të përgjegjshme, do kishte marrë vendimin, do kishte marrë një vendim të cilin do të kishte dhënë një zgjidhje përfundimtare dilemës pra nenit 242 të Kodit Procedurës Penale që ka vendosur gjykata e shkallës së parë, gjykata e posaçme e shkallës së parë për pezullim të zonjës Balluku, do ta kishte zgjidhur këtë sepse gjykata kushtetuese prandaj është aty që të zgjidhi ngërçet kushtetuese dhe nuk do ta lejonte në asnjë moment që qeveria dhe kryeministri të zvarrisin një çështje. Por duhet të kuptoj të saksoj diçka. Ne duhet të ndajmë çështjen që është në gjykatën kushtetuese dhe kërkesën e prokurorit të posaçëm për heqjen e mandatit të imunitetit. Në gjykatën kushtetuese po gjykohet nëse vendimi i gjykatës së shkallës së parë dhe neni 242 për të cilin ajo është referuar janë brenda kornizës kushtetuese ose jo. Pra, pezullimi është i drejtë ose jo. Ndërkohë që në komisionin e mandateve ne po gjykojmë, po më sakt ne, në fakt SPAK-u, po ne po shikojmë që po kërkohet për të gjykuar ai komision, sepse gjykim po bëhet aty, nëse duhet të hequr mandati i deputetit ose jo. Pra, janë dy gjëra krejt të ndryshme. Kërkesa për heqjen e mandatit të deputetit dhe kërkesa që ka bërë në gjykatën kushtetuese zoti Rama në cilësinë e kryeministrit për pezullimin. Dhe unë nuk shikoj këtu asnjë lloj ngërçi dhe nuk shikoj këtu asnjë problem që duhet patjetër të marrë një vendim gjykata kushtetuese që ne të mbledhim komisionin e mandateve. Janë dy gjëra krejt pa lidhje njëra me tjetrën. Flasim nga pikpamja juridike. Kështu që këto artificat, këto lloj mund të themi kërkesa ligjore që bën Partia Socialiste që të shprehet një gjykata kushtetuese, pastaj do mblidhet komisioni i mandateve, janë jashtë logjikës juridike. Padyshim brenda skenarit politik që intereson Partinë Socialiste. Kështu që jemi në këtë kuadër. Jemi përballë pengimit të hetimit që po bën prokurori i posaçëm ndaj zëvendës kryeministres. Dhe masja e sigurisë nuk ka lidhje fare me masën që ka vendosur gjykata për pezullimin nga detyra. Kështu që kjo është që duhet të sqaruar për të gjithë qytetarët. Avokat, si e shikoni këtë përplasje mes SPAK-ut dhe qeverisë? A mendoni se do fitoj qeveria apo ka gjasa që SPAK-u ta fitoj luftën dhe të shkohet drejt arrestimit të Ballukut? Shiko, kjo nuk është luftë në kuptimin do bëjnë boks apo do bëjnë luftë me armë apo me. Forma ndryshme. Kjo është kjo betejë do nxjerrë në pah sa të fortë dhe të pandikuar janë prokurorët në kryerjen e misionit të tyre kushtetues. Pra, nëse ata janë të shantazhueshëm ose jo. Sepse nëse ata do heqin dorë nga kërkesat e tyre për heqjen e ose nuk do t'i shkojnë në fund një hetimi ndaj zëvendëskryeministres, kjo tregon dhe njëherë që ata janë të shantazhueshëm. Unë mendoj që kjo është një betejë e cila do të tregojë dhe njëherë se sa e vlefshme dhe sa funksionoi reforma e ashtuquajtur reforma në drejtësi. Do tregojë integritetin dhe moralin e prokurorëve dhe padyshim pastaj do tregojë, do na nxjerrë në pah edhe fuqinë e ndërkombëtarëve, ndikimin e tyre, sepse ata janë garantët të cilët na garantuan ne, morën përsipër që ne bëmë të gjithë këtë reformë dhe ne kemi dhënë parat tona të taksapaguesve tanë dhe ne do t'u japim një suport atyre për luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Unë mendoj se kjo betejë është betejë, do jetë betejë në vijim, nuk përfundon as kur Gjykata Kushtetuese të shprehet dhe as kur gjykata, më fal, Komisioni i Mandateve mos ja heqi mandatin zonjës Balluku. Unë jam i bindur, sido që të marrë vendimi Gjykata Kushtetuese, nuk ja, Komisioni i Mandateve, Këshilli i Mandateve nuk ja heq imunitetin zonjës Balluku. Heqja e imunitetit të zonjës Balluku është sikur i ke hequr imunitetin zotit Rama. Pra, zonja Balluku është syri dhe veshi dhe mendja e zotit Rama. Prandaj që lufta nuk është me zonjën Balluku. Lufta është me kryeministrin dhe me maxhorancën. Pra, SPAK-u, Prokuroria e Posaçme, e ka luftën me zotin Rama dhe me qeverinë, me maxhorancën e tij. Kështu që kjo është një betejë për cilën ne po presim, po t'i japim kohë kohës që të shikojmë dhe një herë prokurorët e SPAK-ut sa integritet se shiko. Ne ata prokurorët e SPAK-ut ne i kemi parë deri tani me njerëz të pafuqishëm, me njerëz të cilët nuk ishin në poste publike. Si zoti Berisha, zoti Meta, zoti Mediu e kështu me radhë. Po ne nuk i kemi parë me njerëz të qeverisë që janë në pushtet. Nuk po flas me ata që i larguar edhe ti i lëshoi Rama dhe ti i morën përgjegjësi penale. Jo, ne flasim me njerëz që ushtrojnë funksionin publik. Këtu do duket fuqia dhe këmbgulja dhe sa të pavarur dhe pa ndikuar janë ata. Avokat, kemi pasur protesta të Partisë Demokratike dhe opozitës shqiptare në fakt. Si e keni parë nisjen e këtyre protestave dhe është diskutuar shumë edhe kalimi i policisë së shtetit në atë çfarë quhet, po themi, përgjigje në mënyrë proporcionale ndaj protestuesve? Shiko, protestat në çdo në demokraci janë normale. Pa dyshim që unë kam mendimin tim që Shqipëria nuk është më një në vend normal demokratik. Shqipëria tashmë ka kaluar në autokraci. Në një vend ku të gjithë pushtetet janë të centralizuara, unë nuk besoj se quhet më demokraci. Në një vend ku prokuroria kërkon të hetojë një ministër dhe ti nuk i jep lejen, unë nuk mendoj se është më demokraci apo jo. Kështu që në demokraci protestohet për gjëra krejt ndryshe. Pra, nëse kemi parë europianët të protestojnë, kemi parë të protestojnë për çmimet, kemi parë të protestojnë për pensionet, kemi parë të protestojnë për grekët, për bujqësinë, për fondet e bujqësisë, pra për mirëqenie. Në Shqipëri nuk bëhet kjo këto lloj protesta. Në Shqipëri bëhen protesta dhe duhet bërë në fakt, sepse ka rënë shteti së drejtës. Dhe në një vend që ka rënë shteti së drejtës dhe gjithë pushtetet janë grumbullohen dhe administrohen nga një individ, mendoj se duhet kaluar, nuk duhet quar më protesta, duhet bërë demonstrata. deri në kryengritje. Pa dyshim që policia në protestën e fundit kaloi çdo limit e një policie demokratike. Unë nuk e di se s'isha, nuk kam qenë në protestë, por me sa unë pashë, pashë që është hedhur në mënyrë jo proporcionale, është përdorur gazi lotsjellës apo uji me piper apo lëndë të tjera djegëse, të cilët kanë dëmtuar qytetarët dhe ju gazetarët, kanë dëmtuar edhe qytetarët të cilët nuk ishin pjesë e protestës, por ishin në hallin e tyre. Janë arrestuar njerëz të cilët pa lidhje me protestën, por edhe nëse do ishin lidhje me protestën, s'ka pse të arrestohen. Se bëhen protesta në Greqi dhe kudo, por nuk shikojmë të arrestohet njeri, sepse fundi fundit ajo është një revoltë e brendshme e një qytetari i cili do protestojë, por të përdorësh gaz lotsjellës të skaduar në vitin 2023, para 2 apo 3 vitesh, t'ua lëshosh qytetarëve, kjo nuk është gjë tjetër, është për mua është vetëm një akt terrorist. Është akt terrorist të cilin këta e kalojnë si pa të keq. Poli ministrja dje dëgjova pak në kuvend ku ajo e mohoi këtë fakt, ku ajo po përdorte një gjuhë krejt të pavend dhe jo një gjuhën e një njeriu e një ministri normal, ku ajo policinë e shtetit po e lëvdonte për atë që kishte bërë. Nuk mendoj se policia duhet lëvduar për atë që kishte bërë, sepse qytetarët, ne po diskutojmë sot 21 janarin, padyshim nuk ishte të vrarë aty, po ka njerëz të sëmurë. Dini që ai gazi i skaduar të shkakton sëmundje të pa shërueshme, që nga lëkura po deshi tu nga sytë e kështu me radhë. Ato janë sëmundje që njeriu vdes ngadalë. Nëse në 21 janar u goditën me morën plumba dhe vdiqën aty, ajo gazi lotsjellës i bën që të vdesin njerëzit në masë ngadalë. Dhe ti s'e kupton pse ke ndërruar jetë. Dhe kjo është ajo për të cilën mendoj se ajo protestë e datës e ditës së shtunë, u sulmua, u shua me forca, mund të themi, qofshin këto edhe paramilitare, po deshët ju, sepse aty kishte civil që nuk dihet çfarë ishin, ishin policë apo dhe ishin pjesë e punonjës së administratës ose institucioneve të administratës, dhe mendoj se kjo nuk është gjë e mirë kur ti fut trupa paramilitar si në Iran, sepse vetëm në Iran futet garda kombëtare për të vrarë edhe për të shantazhuar ose dëmtuar protestuesit. Kjo është panorama e asaj proteste që është një protestë që një sjellje që s'ka asnjë lidhje me një vend demokratik. Por në protestuesit gjithë botën thyejnë, në protestuesit gjithë botën qëllojnë, por protestuesit në të gjithë botën hedhin në sende. Por në asnjë vend të botës nuk kemi parë që të përdoret gazi lotsjellës në mënyrë jo proporcionale, në mënyrë të pakuptim, në mënyrë që s'ka nevojë. Kjo është e gjithë. Kemi parë në mes të Brukselit, ku zetorët të mbushur me ujëra të zeza ja hedhin institucioneve shtetërore, qoftë ky edhe Parlamentit Evropian, institucioneve të BE-s, dhe askush nuk merr gazin lotsjellës t'ua hedhë atyre. Askush nuk kemi parë. Kemi parë protesta edhe në Greqi këtu afër. Ka bllokuar rrugët. Edhe nuk ka marrë, nuk ka shkuar policia me gaz lotsjellës. Ka bllokuar rrugët, do trafiku ka prishur çdo gjë. Dhe nuk ka shkuar policia me gaz lotsjellës. As me ujë me të helmuar. Kështu që unë mendoj se ajo policia tregoi edhe një herë që nuk është polici për qytetarët, por është polici politike për të mbrojtur pushtetin. Mund të themi kryengritje apo demonstratë. Dhe kështu që duke marrë shkas nga fakti që prokuroria nuk ka arritur dot të menaxhojë një situatë të cilën ajo e ka si detyrim ligjor, pra kur them menaxhoj, kam këtu parasysh fakti që nuk ka pyetur organizatorët e kësaj proteste. Ajo protestë nuk lindi dhe përfundoi në 21 janar. Ajo protestë ishte organizuar më parë. Ishte financuar më parë, ishte ideuar më parë, kishte patur zhvillime para datës 21 dhe në kuptim të kësaj duhesh hetuar. Që të zbardhim një ngjarje i nderuar, kriminale, pa dyshim duhet bërë hetime të thelluara. Hetimet e thelluara bëhen edhe bëhen në të gjitha drejtimet. Në rastin konkret, hetimi i thelluar do të thotë që a ishte ajo një kryengritje, a ishte ajo një e ideuar për të rrëzuar rendin kushtetues, pastaj të shkojmë tek viktimat dhe tek ata që kanë përgjegjësi penale ose përgjegjësi ligjore për të mbrojtur institucionin dhe për një arsye të caktuar shkaktuar viktima. Pra, e bëra këtë rezyme për të thënë që zoti Meta, si një njeri i përgjegjshëm dhe një shtetar i këtij vendi, pasi ka administruar këtë vend, këtë shtet në shumë funksione të larta publike, mendoj se është në të drejtën e tij që të flasë përpara publikut gjëra të pathëna dhe arsyet përse flet tani dhe nuk ka folur më parë. Që të flasë tani më është thonë më mirë vonë se kurrë. Dhe që flet tani ka pritur, ka heshtur për të parë reagimet e prokurorisë, pse jo edhe të gjykatës dhe të gjithë faktorëve politikë në vend që kanë detyrimin ligjor dhe moral që duhet të dëshmojnë për çfarë ka ndodhur në 21 janar të vitit 2011. Pa dyshim që është zoti Meta tashmë është në një moment kthjellimi, sepse zoti e solli që ai të jetë në këtë pozicion që ndodhet, i izoluar, pra, dhe kur je në këtë pozicion, pa dyshim të vinë edhe mendimet në mendje, je më i qartë, je më i qetë dhe pa dyshim më i kthjellët për të sjellë në vëmendje shumë data, ngjarje, personazhe të politikës për të cilën ti i ke patur në krah, i ke patur armiq, apo i ke patur miq, apo kundërshtar, apo diçka tjetër. Kështu që mendoj se është një moment mase dhe reflektimi ky nga ana e zotit Meta, reflektimi në kuptimin jo se ai është fajtor, por reflektimi të mendimeve të tij dhe padyshim kjo i bën mirë hetimit dhe ndihmon organin e akuzës që të thellojë hetimet dhe ta zbardhë këtë ngjarje në të gjithë dinamikën e saj. Avokata, po mendon zoti Meta që të shkruaj një libër për gjithë, po themi, këto ngjarje që ka ndodhur në Shqipëri, ku ai vetë ka qenë dëshmitar? Shiko, zoti Meta dihet që është një i burgosur i marrë peng. Mënyra e arrestimit, akuzat pa akuza, një vit e gjysmë në paraburgim, çështja s'ka kaluar në gjykim, mbajtja aty në paraburgim për te afateve tregon dhe vërteton dhe një herë që shteti së drejtës së Shqipëri ka rënë dhe padyshim në të gjithë këtë afat kohor dhe në të gjithë këtë çfarë po ndodh ndaj tij, ai është më se i bindur dhe i kristalizuar në mendim që ndaj tij është bërë një gjueti shtrigash nga mafia shqiptare dhe mafia ndërkombëtare, qofshin këta politikan, ambasadorë e kështu me radhë. Dhe zoti Meta është në një moment, thashë, reflektimi dhe padyshim që të gjitha ato ngjarjet 34 vjeçare që ai ka përjetuar si aktor dhe faktor, po i materializon ato në një libër, për të cilin unë nuk kam më shumë informacion çfarë ka aty, se sa kam vetëm një informacion që ai më konfirmoi që jam duke i materializuar të gjitha ngjarjet që kanë ndodhur në këtë vend si një njeri kyç dhe njeri i cili kanë patur postet më të larta, po i materializoj në një libër. Dhe besoj se është mirë që këto kujtime padyshim janë subjektive, nuk diskutohet, por i bëjnë mirë edhe publikut, i bëjnë mirë dhe historisë, pse jo, dhe të dalin në dritë çdo të hedhi dritë mbi ngjarje të cilët ndoshta janë dhe enigmë dhe janë të pazbardhur akoma. Siç është 21 janari, siç është 14 shtatori, apo shumë ngjarje të tjera që ai apo lufta brenda Partisë Socialiste, lufta me kundërshtarët, lufta ndaj Sali Berishës, miqësia ndaj me të, ndarja me të, lufta me Ramën, pajtimi me të, pra janë shumë ngjarje kyçe që do ta bëjnë elektoratin dhe do ta ne të gjithë që të kuptojmë arsyet e ndarje, bashkimeve, armiqësisë, miqësisë e kështu me radhë. Por jo vetëm kaq, ai aty do hedhi edhe shumë ngjarje të tjera që janë diskutuar në rrethe shërbimesh sekrete, por pse jo edhe ambasadorësh e kështu me radhë. Kështu që do kemi ai libër do na hapi një horizonte të reja për të kuptuar Shqipërinë e këtyre 34 viteve. Ka pasur mjaft debate lidhur me një vizitë të vajzës së Donald Trump, Ivanka Trump, në Vlorë, e më shumë debate ka pasur lidhur dhe me qasjen që zoti Rama ka pasur, po themi, ndaj vizitës së saj, ku ai vajti në Vlorë, e takoi në Vlorë, pastaj vajza e Donald Trumpit erdhi në Tiranë, e takoi në Tiranë. E më pas ka pasur dhe një justifikim lidhur me mosprezencën e tij në Davos ku edhe u nënshkrua, po themi, marrëveshja për portin e paqes, ku ndër të tjera i pari që pranoi këtë ftesë të Donald Trump ishte zoti Rama, e megjithatë ai nuk u gjend aty që të firmoste këtë marrëveshje. E justifikimi ishte se ai ndodhej në Shqipëri për të pritur vajzën e Donald Trump me bekimin e Donald Trump. Si e gjykoni gjithë këtë proces dhe gjithë këtë justifikim të zotit Rama? Shiko, që është në një hall të madh zoti Rama, kjo nuk ka më asnjë dyshim se të gjithë e shikojnë. Që është në një hall të madh për sa i përket marrëdhënieve që ai ka dëmtuar rënd, por madje shumë rënd, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kjo tashmë nuk do mend që ta kuptosh. Kemi plot u bë një vit që kur ka ardhur në krye të administratës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës republikanët ose Donald Trump përfaqësuesi i tyre, si president, Shqipëria i ka të ngrira marrëdhëniet me institucionet amerikane. Ka një vit, po plot një vit, që në Shqipëri nuk vjen asnjë zyrtar i administratës së Shteteve të Bashkuara, përveç se një zyrtari që ka ardhur në Shqipëri dhe ka shkuar në Prokurorinë e Posaçme, duke i kurajuar ata për të luftuar korrupsionin, krimin e organizuar e kështu me radhë. Dhe kjo është në vazhdën edhe të asaj që Shqipëria sot nuk ka një, në Shqipëri sot Shtetet e Bashkuara nuk kanë ambasador apo se ambasadore. Dhe kjo vërteton dhe një herë që marrëdhëniet e qeverisë shqiptare, të kryeministrit të Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në pikën më të ulët që kanë qenë ndonjë përveç kohës së komunizmit. Nëse në kohën e komunizmit nuk kishin fare ambasada amerikane, sot kemi ambasada amerikane, por që ose marrëdhënie, por që nuk bashkëpunojnë me qeverinë shqiptare. Kjo nuk ka mend për ta kuptuar. Zoti Rama, zonja Ivana Trump erdhi në Shqipëri dhe nuk është hera e parë që vjen. Nuk është hera e parë. Ajo ka ardhur në Shqipëri shumë vite më parë dhe është shoqëruar nga një miku im që quhet Auron Tare, i cili është njohës i mirë i historisë, kulturës e kështu me radhë dhe ka shëtitur atë bashkë me një grup biznesmenësh apo njerëz të rëndësishëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Butrint e kështu me radhë. Kështu që nuk është hera e parë. Ajo ka ardhur, nuk ka ardhur si vajza e Donald Trumpit, si politikane, ajo ka ardhur si vajza e Donald Trumpit, por në një njeri i cili merret me punët e veta, me biznes. Dhe në kuptim të kësaj mendoj që nuk është për zotin Rama nuk është i rëndësishëm biznesi i Ivanka Trump, se sa administrimi i shtetit shqiptar, që do të thotë marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara. E them këtë sepse mungesa në Davos dhe mungesa në Kombet e Bashkuara në muajin shtator janë dy momente kur zoti Rama ka ceduar. Dhe arsyet ne akoma nuk i dim, por i kuptojmë. Dhe mendoj se kjo. Kamuflimi ose propaganda që ai hodhi në publik se unë shkova në Davos, atje ku do firmosej bordi, pjesëmarrësit në bordin e paqes, dhe ndënja, sepse unë në babajt më tha ndënja me çupën, sepse në çupa i kërkojnë, ai çupa e tij ishte minorene dhe do ta kapni në Shqipëri dhe do t'i bëni gjë çupës së tij. Tani, më fal, kjo është të fyesh inteligjencën tonë. Është të fyesh inteligjencën e njerëzve që kanë dy pare mend në kokë në këtë vend, jo atyre të indoktrinuarve, që të cilët besojnë çdo budallëk dhe idiotllëk që thotë Rama, të paktën të njerëzve që kanë dy pare mend nuk besohet kjo histori. Nuk kishte nevojë zonja Trump, sepse ajo kishte ardhur me investitor, kishte ardhur me njerëzit të cilët të enturazhit ose njerëzit që ajo punon, dhe s'kishte nevojë fare për kryeministrin. Çfarë do i bënte kryeministri asaj? Çfarë i bëri? Asgjë. Apo jo. Ajo erdhi, kish njerëzit e saj, kish policinë që e shoqëronte edhe kaq. Madje ajo u tregua edhe shumë e rregullt kur në fotot nga Shqipëria e thotja si foto me Edi Ramën, apo jo. Besoj se jemi të qartë për këtë. Dhe kjo tregoi dhe vërtetoi se ajo nuk ka asnjë lloj lidhje me hallin që ka Edi Rama. Ajo nuk ja zgjidh dot hallin e Edi Ramës. Edi Rama e ka hallin krejt ndryshe, sepse halli i Edi Ramës bie në kundërshtim, pra parimet, politikat e Edi Ramës bie në kundërshtim me parimet dhe kushtet dhe mund të themi jo hallet, por parimet që kanë ata për një shtet të konsoliduar, një shtet ku mos të mbizotroj mafia, mos të mbizotroj trafiku, mos mbizotroj korrupsioni e kështu me radhë. Pra, administrata e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në çdo moment që kanë uruar shqiptarët, qoftë kjo edhe për 28 nëntorin, nuk kanë përmendur fare po fare qeverinë apo presidencën, por kanë përmendur institucionet ligjzbatuese dhe popullin shqiptar. Dhe kështu që nuk ja zgjidh dot të hall Edi Ramës, as ardhja e Ivana Trump, as ardhja këtu e Richard Grenell. Edi Rama e ka hallin me drejtësinë amerikane, sepse çështja McGonigal është në vazhdon të jetë e hapur. Nuk është herë e parë që zoti Rama abuzon me shtetet e pra me shkel ligjet amerikane, është hera e disajt, sepse herën e parë i shkelin 2010 apo 2011 ku u deklaroi si gruaja e Bilalit dhe Bilali u dënua dhe gruaja e tij nuk u dënua për shkak sepse ishte në Shqipëri. Hera tjetër ishte me McGonigalin, për të cilin ai bëri ato aferat dhe qokat e tij, ku korruptoi numrin 2 të shërbimit inteligjent ose shërbimeve ligjzbatuese amerikane, siç është FBI. Kështu që zoti Rama nuk ja zgjidh dot hallin as Ivanka, as ky të bëj dadon, që të bëj dhe dadon apo e Ivankës, as të bëj gjysmeqarin e Ivankës. Kështu që Edi Rama ta zgjidhi hallin e tij me mënyra të tjera dhe jo me Ivankën.